Mbrëmjen e së dielës para bashkisë Shkodër janë ndezur qirin në përkujtim të viktimave të gjenocidit të regjimit serb në Kosovë në vitet 1998-1999. Ky organizim ishte një shenjë solidariteti me disa organizata qytetare në Kosovë, të cilat në 23 vjetorin e masakrës së forcës serbe në Reçak ishin bërë thirrje që të ndiznin qirin në të gjithë qytetet e hapësira shqiptare. Në Reçak të Kosovës, mëngjesin e 15 janarit vitit 1999, u gjetën të masakruar nga forcat ushtarake e policore serbe 45 shqiptar, banor të këtij fshati. Kjo masakër u denoncua botërisht nga ish ambasadori i OSBE-s në atë kohë, William Oker, dhe bëri që historia Kosovës të marrë një tjetër drejtim. Kosova dhe ushtria qlirimtare do të mbështeteshin nga NATO me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të mbërritur kështu në qeshorin e vitit 1999, kur Kosova u qlirua nga okupatorët serb. Masakra e Reçakut shërbej si indicie për me i kalzu boc ftyrën e vërtet të panslavizmit, të nacionalizmit, slav e veçanari shtati i serb, si të reshekuj ka ba masakra të vazhdushme, të paprame në kurrizin e popullit shqiptar. Kjo masakra është e fundit, si ka nëllë. Edhe është detyr e çdo shqiptarit për me i sjell në kujtes e me i kujtu këto ngjarje. Një popull që nuk kujton çkumen e tij është i predispozumun për me e psu prep në të ardhmen. Ky reagim qytetar është një reagim që mu më prek forcë, noshta për moshën, noshta pse i kam kalu fazën e luftës në Kosovë, ndoshta për dashninë që prindë mi kanë mjallë mrena mejet për Kosovën. Gja e rëndësishme që unë quj me kënë tanë bashkë, jo thjesht me nëzë një qiri, për me i tregu të tjerve, sepse na jena bashkë. Ata du të me ditë që ne na kanë pas gjithmonë, e kanë me na pas gjithmonë. 23 vjetori i masakrës serbe në Reçak të Kosovës u përkujtua dje në këtë fshat, kur morën pjesë edhe mira qytetarë të Kosovës, si dhe ish ambasadori që e pati denoncuar këtë masakër, William Oker, ndërsa në shumë qytete si në Shkodër u ndezën qiri.